I dhoni lëvizje e madhe për të prodhuar në vend makineri, pajisje, vegla këndimi e materialit të ndryshme importit. Vjen e shfrytëzim nga mendimi krijues punëtor, linja e repartit reja që shtien për para prodhimin. Shqipëria po bëhe çdo ditë më tepër një vend i zhvilluar agraro-industrial. Partia mori masat guximshme për thellimin e vijës së masave. Udhëheqje me zotësi e fateve të atdheut, edhe në këto momente të vështira të luftës për ndërtimin e socializmit, bëri të mundur realizimin me sukses të detyrave që shtronte plani i tretë pesëvjeçar. Në prag të kongresit të pesë të partisë, inaugurohen me qindra objekte të reja industriale, bujqësore dhe social-kulturale. Uniteti i Parti Popull, garanci e gjitha fitoreve tona, triumfoi mbi vështirësitë. Partia udhëzonte të mbahet gjithmonë gjallë patriotizmi i lartë i popullit shqiptar. Të zhvillohet më tej ai në punën e përditshme të ndërtimit socialist dhe të mbrojtjes së atdheut. Ushtria jonë popullore, organet tona të sigurimit dhe forcat e tjera të armatosura, të lidhura ngushtë me masat e popullit, të galitura politikisht dhe ideologikisht, qëndrojnë kurdoherë gati në mbrojtje të fitoreve të arritura, në mbrojtje të revolucionit. Erdhi partia në kongresin e 5, e pajisur me një eksperiencë historike të madhe dhe shumë të vlefshme në luftën plot sukses kundër revizionizmit modern dhe në procesin e revolucionarizimit të mëdhenj të saj dhe të gjithë jetës së vendit. Kongresi i 5 bëri bilancin dhe përgjigjësoi në një shkallë më të lartë përvojën revolucionare të partisë dhe të masave të popullit, sidomos në vitet e fundit. Ai përcaktoi detyrat për thellimin e mëdhenj të revolucionit socialist në të gjitha fushat, si dhe për luftën kundër frontit të bashkuar imperialist-revizionist. Për 25 vjet me radhë, në luftrat përgjakshme, kundër shkelësve të huaj nazifashiste traftarve të vëndit, në betejë atë ashpra klasore në fushën e brëndshme ndërkombëtare, në përleshjet pareshtura me armiqtë e ndryshmë të marxizmit-leninizmit, partia jonë ka mbrojtur, pa u përkullu dhe me vendoshmëri, interesat e larta të atdheut dhe të popullit, çështjen e revolucionit e socializmit. Në nullheqjen e partisë, populli shqiptar siguroi lirinë dhe buroi lirinë dhe pambarësinë e vërtet kombëtare. Vendosi pushtetin popullor dhe u bëzoti fateve të tij. Partia ulloqi luftën e madhe kundër prapambetjes shekullore të trashëguar nga e kaluara. Luftën për transformimin socialist të vendit, për likuidimin e klasave shfrytëzuese të shfrytëzimit të njeriut për njeriut, për mbrojtjen, për parimin dhe lulëzimin e atdheut ton socialist. I prirë nga partia populli ynë ka kryer me nder detyrën e vetë ndërkombëtare në luftë kundër imperializmit botror, me atë amerikan në krye, dhe kundër revizionizmit modern krushovian e titist për paqen, lirinë e popujve dhe komunizmin. Gjatë këtyre 25 vjetëve të lavdishëm, duke milituar në mes të popullit tonë të mrekullueshëm, duke qëndruar në ballë të luftës të heroike, duke ndjekur një vijë konsekuente revolucionare, e duke zbatuar në mënyrë krijonjëse parimet e doktrinës sonë ngallnitare, partia faktoi lidhjet e unitetit çelik me masat në të gjerat punëtorve, fshatarve e intelektualëve popullore, u kalite u brumos me tiparet e partisë tipit të ri si parti e revolucionit, si parti e klasës punëtore, si parti marxiste-leniniste. Periulla që në ndanë nga Kongresi 4 është një nga periullat më të vështira, por edhe më të lavdishme në jetën 25-vjeçare të partisonë.
Ajo do t'hy një histori si periuda e një lufte të ashpër e parimore për jetë, avdëjetë, avdekje. Kundrë traftisë së madhe të çështjes revolucionit të socializmit, kundrë revizionizmit krushovian. Nga kjo luftë partia dhe populli ynë dollën fitimtar, kurse armiqtë e tërbuar të popullit shqiptar të komunizmit, revizionistët modernë pësuan një disfatë fatale. Duke folur për rolin e ndyrë që kishin marrë përsi për revizionistët krushovian kundër Republikës Popullore të Kinës, shoku Enver heqësoi. Por të gjitha urvatjet, armiqësore të imperializmit amerikan, të forcave të ndryshme reaksionare dhe të klikës, renegate krushoviane, kundër Republikës Madhe Popullore të Kinës, kanë pësuar dhe do të pësojnë kudoherë dështim të plotë për para forcës së patyshme, ekonomike, politike, ushtarake, e morale të popullit 700 milion shkinez të bashkuar, si një trupi vetëm, rreth partisë lavdishme komuniste të Kinës, me në krye shokun Mao Zedong. Që revolucionit të vazhdoj pandër prerje, Kongresi përcaktoi si detyrë më të rëndësishme të partisë të zhvilloj luftën e klasave me forcë dhe pa u lëkundur deri në fitoren përfundimtare. Si detyrë themelore e vijës përgjithshme të partisë për ndërtimin e plot, se shoqërisë socialiste kanë qenë dhe mbeten, rritja e pandërprerë e forcave prodhuese dhe, mbi këtë bazë, rritja e mirëqenies popullit. Për sosja në rrugë të drejtë revolucionare të marrëdhënieve socialiste në prodhim. Thellimi i revolucionit socialist në fushën e ideologjisë të kulturës. Forcimi i diktaturës proletariatit. Dhe i unitetit të popullit me partinë, duke bërë një luftë të ashpër e të papajtueshme klasore kundër armiqve të brendshëm e të jashtëm dhe ndikimeve të huaja, rritja e fuqisë mbrojtëse të vendit. Krahas me këtë partia ndjek vijën për ngushtim gradual të dallimit midis klasës punëtore dhe fshatarësisë, midis qytetit dhe fshatit, midis industrisë e buqësisë dhe midis punës mendore dhe punës fizike. Në fjallën e mbylljes, shoku Enver, ndër të tjera, tha: Ne betohemi para partisë sonë heroike, para gjithë komunistëve, para popullit tonë të dashur, se për çështjen e partisë dhe të marxizmit-leninizmit, për çështjen e socializmit, të lirisë dhe pamarxisë në vendit tonë, për çështjen e internacionalizmit proletar dhe të luftës kundër imperializmit me atë amerikan në krye dhe revizionizmin modern me atë kushovian në krye, nuk do të kusejmë asgjë, as jetën tonë, pa tali prevoja. Me frymën e lartë revolucionare që e karakterizon atë, me besim të patundur në forcat tona dhe në drejtësinë e çështjes revolucionare të partisë, le të mobilizojmë, le të shkrijmë të gjitha energjitë të aftësitë tona, le të ngrëmë në këmbë të gjithë popullin, le të shkojmë përpara në rrugën që na tregoi Kongresi, për ta bërë atëun tonë një kështjellë, edhe më të mposhtur të revolucionit të socializmit, e të mbajmë gjithmonë lart flamurin e marxizmit-leninizmit dhe të qëndrojmë ashtu si kurdoherë para roje pafishme në luftën kundër imperializmit edhe revizionizmit modern. Para komunistë dhe popull për fitarje të reja! Shoqe, Kongresin e 5 të partisë e deklaroi të mbyllur.